Mirë se erdhe në BidME. Shkarko aplikacionin në telefonin tënd. Plotëso të dhënat e sakta në fushat e kërkuara. Adresa e-mailit do të jetë aktive dhe të shkruhet sakt. Numri i telefonit përdoret për regjistrimin e një përdoruesi. Vendos kodin 4 shifror të verifikimit të dërguar në numrin tënd të telefonit. Për të plotësuar më tej profilin tuaj, mjafton të klikosh mbi ikonën llogaria, tek shëriti mbi pjesën e poshtme të faqes kryesore. Plotëso emrin dhe përshkrimin tek ikona ndrysho. Këtu mund të ndryshosh foton e profilit, emrin tregtar, madje edhe përshkrimin. Nuk mund të ndryshosh email apo numrin e telefonit, sepse me to është e lidhur llogaria jote. Cakto vendodhjen që dëshiron të merret përbazë. Vendodhja është e rëndësishme, sepse aplikacioni e përdor për të përcaktuar se cilët klient mund të mbulosh. Klientëve ju shfaqen vetëm kategoritë që janë në dispozicion sipas vendodhjes. Për të përzgjedhur kategoritë e veprimtarisë tuaj, klikoni tek informacione për shërbim dhënësin. Tek shto kategori shërbimesh, kliko mbi plusin dhe do të shohësh kategoritë kryesore. Kliko mbi kategorinë me të cilën punon dhe do të shfaqen të gjitha opsionet që janë të disponueshme. Zgjidh dhe hiq aq sa dëshiron. Për momentin mund të zgjedhësh vetëm nga 9 kategoritë e një kategorie kryesore në aplikacion. Gjithashtu mund të filtrosh punët që të shfaqen në ekranin faqja kryesore dhe të shohësh më pas vetëm punë të një fushe specifike. Për të përcaktuar rrezën e punës tënde, do të shohësh një shërit të lëvizshëm që të lejon të caktosh rrezën që do të mbulosh nga vendosja jote bazë. Tek llogaria, do të shohësh një tabelë të emërtuar dokumentat dhe këtu ti mund të ngarkosh foto si JPEG apo dokumenta në PDF. Për të treguar kualifikimet dhe certifikatat përkatëse ose shembuj të punëve që ke bërë. Tashmë profili juaj është gati. Gjeni punë lehtë. BidME. People helping people.